Lor, aty ku padyshim do flasim edhe për turizmin, por do të ndalim tek një aksion pastrimi që është bërë në gjithë qytetin bregdetar. Kam kolegun Algerd Arizi aty. Algerd, përshëndes, na tregoj pak më shumë lidhur me këtë aksion. Më pas do të pyes edhe për turizmin aty në Vlorë. Përshëndetje. Ditën e sot me orët e para të mëngjesit, Bashkia Vlorë ka ndërmarrë një aksion pastrimi për larjen e gjithë akseve të rrugës. Kjo shkak i përmbytjeve të fundit lan një plurë dhe baltë në gjithë qytetin. Aksioni ka nisur rreth orës 7:30 në hyrje të qytetit të Vlorës. Këtij aksioni janë bashkangjitur dhe Bashkia Durrës me tre automjete, Bashkia Fier, Bashkia Selenic, Bashkia Imar, gjithashtu dhe automjete nga Al Petroli për të pastruar gjithë qytetin. Ky aksion aktualisht vazhdon puna për pastrimin dhe larjen e gjithë akseve rrugore ku ka patur problematik pluri dhe balte. E kuptoj. Në aksion ka qenë pjesë dhe Po, Algerd, s'ka problem. Në këtë aksion në niset të ti ka qenë dhe kryetari në këtë aksion ka qenë dhe kryetari bashkisë në niset të këtij aksionit, duke dhënë një mesazh dhe për qytetarët të mbajnë sa më pastër ambientin, mos të hedhin beturina, duke qenë se jep një imazh të keq për turizmin. E kuptoj, Algerd, okay, përveç aksionit që është me shumë vlerë, ndalim pak edhe tek fundjava, se është e premte sot, ka plot turistë që zgjedhin, kalojnë fundjavën në Vlorë, por edhe turistë të tjerë, besoj. Nuk e si është Vlorë tani në këtë fillim nëntori, nga turistët, ka të huaj, nuk ka të huaj, në trego pak. Dhe në këto momente që flasim, temperaturat në Vlorë janë goxha të larta, në lungomare akoma vazhdohet të bëhet plazh, ka një numër të lartë turistësh. Ato janë të komësive të ndryshme si italian, francez, po pjesa më e madhe në këtë periull janë grupe turistësh të moshave të treta, që e kanë frekuentuar më shumë qytetin. Algerd, shumë faleminderit për këtë raportim. Të rojë dhe ty një ditë sa më të bukur.